rikthyer sërish, jemi gjithmonë drejt për drejt unë aty se ne në Dita Jonë dhe her pas here në program kemi sjellë dëshmi shumë të mira, shumë pozitive që kanë të bëjnë me arsimin profesional, me modele evropiane të cilat tani më janë përshtatur edhe në realitetin shqiptar. Apo jo Blend, kemi folur shpesh për modelin sidomos zviceran për se takon skills for jobs dhe kemi të ftuar e shikojmë kemi në ekran bashkë me ne zotin Martin Dietschi, ai është drejtori rajonal i Swisscontact, i cili është në këtë bisedë me ne. Good morning, Mr. Martin. Thank you for being with us. Atëherë Blend, le ta nisim paksa pikërisht me këtë dëshmi. Pra, kemi patur shumë shkolla profesionale të cilat janë mbështetur nga ky projekt dhe që kanë ecur mirë, duhet thënë deri më tani. Po, pyetja e parë që do të bëja zotit Dietschi është mbi avantazhet e modelit zviceran. Pra ideja është që ata kanë një model në Zvicër se si arsimi profesional zhvillohet dhe këtë model e kanë sjellë për ta zbatuar në Shqipëri. So, Martin, I want to ask you about the advantages of the Swiss model of professional training, what they are and how's it going? So the Swiss model of vocational education and training or professional education has its roots in a Germanic tradition of master and apprentice. So an important element of the learning is done not only in school but on the job. So you have practical learning combined with theoretical learning in school. In Switzerland, about 70% of young people choose this career option. They don't go to university, and there are a lot of people who have successful careers from this. Pra në Zvicër ky model i trajnimit profesional bazohet në formulën gjermane që është ajo midis mjeshtrit dhe nxënësit, kështu që shumë nga trajnimet bëhen në këtë mënyrë, pra edhe teorike edhe praktike, dhe në Zvicër rreth 70% e trajnimeve zgjedhin arsimin profesional dhe kanë një të ardhme të sigurt, pra edhe të pëlqyeshme. And an important element of this combined learning in school and business means that the businesses have an important role to play in the education of the young people. So it's not just the school that delivers the training, but because there is a heavy element of in-company learning, the students learn in both places. The companies have to contribute to the curriculum and to the learning. Dhe për shkak se kjo bëhet në bashkëpunim me biznesin, nxënësit nuk mësojnë vetëm në shkollë, por mësojnë edhe në biznes. Pra një pjesë e madhe e asaj që ata do të nxënë është në praktik. Kështu që edhe bizneset vetë inkurajohen që të jenë pjesë e formulimit të këtyre kurrikulave. Mr. Martin, how is this model being implemented in Albania? Can you talk more about this? Yes. Pra si po zbatohet në Shqipëri? In Albania, we are using some elements of the Swiss model because obviously we can't fully implement this system from scratch, but it means that we are capacity building in the schools, we are establishing close links with private sector, we are updating the teaching methods in the schools, updating the infrastructure. Në fakt në Shqipëri ne jemi duke zbatuar disa elemente të modelit zviceran, jo të gjitha ato, por jemi duke zbatuar atë model i cili na ndihmon që të përditësojmë mënyrën se si mësohet, mjetet me të cilat mësohen dhe lidhjet që vendosen në vimësi pra me bizneset e ndryshme që do të marrin pjesë, si thua, në rritjen profesionale të këtyre trajnimeve. And an important element of this is that the schools get in touch with the businesses. So our partner schools have built a lot of relationships with businesses where now the businesses take an active role in the training of the students by taking them as apprentices and by being on school boards where they influence the curricula and influence what the students learn. Pra, bizneset janë partnerët e vërteta të realizimit të këtyre projekteve, sepse ata duhet marrin shumë nga nxënësit në ambientet e tyre dhe është vendi ku ata bëjnë një pjesë të mirë të mësuarit. Martin, I want to ask you, some people think that working for free is not a good thing. And did you ever encounter some resistance in Albania to the model where you work somewhere and not get paid, but you get something back in the as learning? Pra për pyes nëse ka patur rezistencë në Shqipëri ndaj kësaj ide ku ti shko. Yes, and I agree actually. I mean, you shouldn't work for free, but on the one hand, this is not entirely work, this is work-based learning. So it's not that you are fully employed, you are benefiting by your mentor in the company teaching you, and you're still going to high school, you are still in Shkolla e Mesme.
Nuk është punë, pra nuk është punë të kuptimin e parë që ti shkon dhe punon pa para. Ti përfiton nga mjeshtrat, nga mentorët, pra që mund të gjesh në biznese të ndryshme, por natyrisht do shkosh dhe në shkollë, pra që është një kohë e kufizuar ajo që kalohet duke punuar. And we also have tried to introduce a small apprentice's salary. So this is again similar to Switzerland, where the apprentices or the students, they do not get a full salary, but they get a small sort of pocket money for a teenager, something adequate. And we are trying to introduce this here as well, or introduce tax benefits for this kind of work. Në fakt në Zvicër ka një pagesë të vogël, nuk është pagesë e plotë, është pagesë përpara xhevi për të rinj pra që mësojnë, por duam që të model ta sjellim në Shqipëri që të ketë edhe para ta një pagesë të vogël pra, apo përfitime në taksa për këtë lloj pune. Okay. Mr. Martin, an agreement was signed with the Minister of Finance time ago. So, which are the results from the first phase of this project so far? Pra, cilat janë rezultatet e deri më tanishme të fazës së parë, sepse para disa kohësh është nënshkruar një tjetër marrëveshje me Ministrinë e Financave, pra në lidhje me këtë bashkëpunim. So the results of the first phase were essentially introducing the elements of this dual system, and we worked with 7 schools in the first phase that have received capacity building for the teachers, that have received infrastructure investments, that have increased their student numbers, have increased their relationships with companies. There are now several hundred companies who have partnerships with these schools. And in the second phase, we are now broadening that. We are adding more schools to the project and working in the wider skills system. Pra në fazën e parë të projektit, ne sollëm në Shqipëri këto elemente zvicerane të dyfishta, pra që ti shkon edhe në shkollë, por shkon edhe në punë njëkohësisht. Rritëm kapacitetet e 7 shkollave, ka pasur tani janë mbi 200 biznese të cilat marrin pjesë në këto lloj projektesh, pra dhe sjellin studentët në ambientet e tyre për të mësuar. Kështu që kjo ka qenë rezultati i fazës së parë, pra sjellja e këtij modeli dhe përshtatja e tij në Shqipëri. Në të ardhmen, thotë zoti Martin, do të kemi një zgjerim të numrit të shkollave të cilat do të përfitojnë nga modeli zvicerian, pra përmes projektit Swisscontact. Okay. So, Mr. Martin, it was really nice to have you in the program, in the show. Have a nice day, and thank you for everything. Thanks for the invitation.